Puna që Mevlani bonte në Gjermani asnjëherë nuk u treguar brenda në program. Si që dihet, Mevlani vazhdon të mbetet një ndërdjem të më të komentuar dhe më të pëlqyer të momentit. Djali nga Kavaja u bëj njohur fal emisionit të dashuris, I cili I solli mjaft përfitime ati. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Si personazh publik, por edhe si këngëtar, duke rritur profesionalisht edhe nga ana e karrierës muzikore. Por a e dini se cila ka qenë puna që Mevlani ka bërë në Gjermani? Ai ka punuar si asistent menaxher në një lokal. Këtë gjë Mevlani nuk e ka thonë kurrë, vetëm faktin që ka qenë I martuar për letra dhe kjo ka qenë një ndër arsyet se ai jetonte në Gjermani, por puna e tij ka qenë asistent menaxher. Thank you.